Besoit ju pëlqej video për sot nëse po konfirmoja me like. Quhet nuklear futbol dhe është valizja më e rrezikshme në botë. Kjo në foto është një verzion i disa viteve më parë e ekspozuar. Unë jam i vetmi që sili gjëra interesante të padëgjuara asnjëherë. Prandaj, bëj subscribe kanalin tim dhe pritë videon tjetër të mistershme. Sekretet e sekreteve. Trump do të zbuloj se cilat janë operacionet e fsheta që qeveria amerikane po i qen për para. Ku dhe si janë përdorët dronët? Cilat instrumente përdor National Security Agency për të përgjuar çdo lloj komunikimi në botë? Cilat janë betejat elektronike në zhvillim kundër armiqve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në infrastrukturën informatike? Nëse do të dëshironte Trump, mund të njohë emrat e vjetra agjentëve të paguar nga CIA jashtë territorit amerikan, si dhe teknikat e përgjimit. Ai do të mësoj operacionit e fshetat të CIA për të ndryshuar edhe shmërin e ngjarëve e shvendit, pa që nevoja që dora e Shteteve të Bashkuara të Amerikës të jetë e dukshme. Për momentin, ka dhjetra operacionet të tila, disa prej tyre lejojnë zhvillimin e operacioneve antiterrorizëm edhe me viktima në disa vendet të ndryshme. Më pas, janë qështjet administrative. Presidenti do të informohet për grupet e dizitendeve jashtë të mbështetur nga qeveria amerikane dhe që luftojnë kundër diktatorëve dhe terroristëve. Valigja. Mbledhja e fundit, ajo më e rëndësishmja për sigurinë e vendit dhe të gjithë botës, i përket arsenalit nuklear të Shteteve të Bashkuara dhe planeve relativ për ndonjë luftë të mundshme atomike. Në fakt, vetëm presidenti është i autorizuar në urdhërimin e përdorimit të armëve nukleare. Konsensusi vjen pas aktivizimit të kodeve speciale dhe sipas rregullave të valigjes të quajtur futboll. Bëhet fjalë për valigjën e famshme me lëkurë të zezë që ndjek presidenti në çdo lëvizje dhe që ruhet nga një skuadër me 5 antarë që vinë nga njësi të ndryshme të ushtrisë amerikane. Valigja nukleare transportohet nga një zyrtar që njeh në perfeksion procedurën që duhet të ndjekur në rast të një sulmi atomik. Valigjen që po e shohim në të djathtë është në përdorim që në kohët e presidentit nga viti 1953 deri në vitin 1961. Por vetëm nga kriza e raketeve me Kubën 1962 në presidencën e John Kennedy e ndjek presidentin kudo. Butoni i kuq. Mos të tallemi. Përmbajtja e valigjes u bë e njohur në vitin 1980 nga Bill Gulley, në atë kohë drejtori i zyrës ushtarake të shtëpisë së bardhë. Nëse mendoni se brenda saj ka një buton të kuq për të nisur raketat bërthamore, po gabojeni rënd. Valigja mban kryesisht letra. Dokumenti më i rëndësishëm është Black Book, një manual i vërtet i luftës atomike me 75 faqe, me përshkrimin e çdo objektivi të mundshëm, të vlerave strategjike, sipas skenarëve të ndryshëm dhe viktimat që një sulm eventual mund të shkaktoj. Në shumicën e rasteve, miliona njerëz. Dy informacionet të tjerë i përmbajnë një list me vendet e sigurta ku mund të transferohet presidenti në rastin e një sulmi bërthamor dhe procedurat radiotelevizive të emergjencës për të folur me kombin. Valigja peshon 20 kg dhe ka një bazë alumini. Transportohet nga ushtarak që ka një trajtim special për të ndihmuar presidentin për të dhënë urdhrin e lëshimit të raketave.